chitrin, sunt pe poia fagin. Urime, urime, urime feie săn, sunt pe nioni chitrit, poia iepni besăn. Urime, urime, urime feie săn, sunt pe nioni chitrit, poia iepni Bașne sunt prin scroală de poezie scurt, urime fie să așcăcem de dună, urime păcit în mătă bucur, shpresoj që jetë atë dosil vetëm harmoni, shëndet dhe ashri dhe lumë të ime jetë, urime fie se adjolit kënota i me sahide, kënota dhe hola më e mirë, të faleminderit shumë për zë fjarë të mirë dhe për zë gjëtë të mirë që ke bërë për mua dhe për djarin tim. Edhe pse jetë në sfiduj me shumë gjëra, ti prap ishe kroj imediat. Ti prap ishe persone që unë mund të shprehe shash dhe gjë me të. Jam shumë e fat që kam një kunot si ti, dhe jam e fat që djali im ka një hol si ti. Ti që e ke shpirtin e bardh dhe zemrën me plët dashuri. Dua të arroj fjesën e djalit, shpresoj që jeta të ketë vetëm plane të bukura, shëndet të mirë, dashuri e suksese në jetën e tyre. Ju përshëndes shumë, lumja nga Zvicra, ju dua shumë holla më e mirë, karenë sa më mirë sonte. Unime.